Ja, meine Damen und Herren, ich möchte Evropa është e ardhmja jonë. Me këtë motto do të punoj gjatë 6 muajve të ardhshëm, kancelaria gjermane Angela Merkel. Nga një kurriku e deri me 31 dhjetor, Gjermania merë presidencën e bashkimit evropian që bëhet me sistem rotativ. Planin e punës në detaje, para se që t'ja paraqes krejt botës, kryeministra nga Berlini, e ndau me partnerin e saj kryesor politik, presidentin e Francës, Emmanuel Macron. Në bisedimet sy me sy që u mbajtën në një kështjell qeveritare, Merkel tha se u diskutua rimëkëmbja pas pandemis, forcimi i Evropës si dhe Ballkani perëndimor në veçanti. Paraprakisht nga zyra e saj, kancelaria dërgoj mesazh duke qenë vetëdijshme se të gjithë i kanë kthyer syt ka 6 mujori Gjerman në kryet e Evropës. Ne jemi në dijeni që me marrjen e presidencës së bashkimit evropian nga Gjermania, pritjet janë veçanarisht të larta. Ne duam që t'i përmbushim këto pritshmëri, kjo duke punuar të gjithë së bashku që së pari të dalim mirë nga kriza dhe ta përgatisim Evropën fort për të ardhmen. Në rastin e Kosovës në majet të këtyre pritjeve është liberalizimi i vizave. Në zyrën e fondacionit Konrad Adenauer në Prishtinë thanë se ka sinjale të forta nga Berlini se heqja vizave për kosovarët në zonën Schengen do të bëhet gjatë presidencës gjermane. Nuk është vendimi vetëm i Gjermanisë, është vendimi i bllokut në tërësi, prandaj duhet të vazhdohet edhe me tutje të punohet në drejtim të bindjes të atyre që kanë hezitime për heqjen e vizave për Kosovën. Mirpo e rikonfirmoj, është prioritet dhe trajtohet me prioritet edhe nga presidenca gjermane. Për te i kësaj politika gjermane, ku Merkel mban pushtetin tash e 12 vjet, kanë rritur kriteret për vendet sikur Kosova që një ditë synon të antarsohet në Union. Nën lup janë zhvillimet në dialogun me Serbinë si dhe ndërtimi i shtetit ligjor. Përfshi edhe menaxhimin e situatës me COVID-19, edhe normalisht tema që lidhen me sundimin e ligjit, luftën kundër korrupsionit, nepotizmit, fenomenat e tjera janë prioritet punës e Gjermanisë dhe përkusit e Gjermanisë në raport me Kosovën. Deri të martën e 30 qershorit, nga dita e parë vitit, presidencën e Bashkimit Evropian me 27 shtete antare e ka mbajtur Kroacia.